Të nderuar pjesëmarrës të kësaj mbledhje komemorative që po mbahet në përkujdesjen e kryetarit të komunës, zotëriut Bashkim Ramosaj, në bashkëpunim me gjimnazin Vëllezërit Frashëri në Dëqan. Të nderuar dhe shumë respektuar familje Mazrekaj, kryetari i komunës, zotëri Ramosaj, drejtori i arsimit, zotëri Vishaj, deputet i Parlamentit Republikës Kosovës, zotëri Selmanaj, drejtori gjimnazit, zotëri Qoraj, të ndëruar kolegë, miq, shok,
dhe bashkëpunëtor të profesorit Salim. Të nderuar pranishëm të kësaj mbledhje, zonja dhe zotri, është ndarë nga jeta adhëtari intelektuali, bashkëveprimtari, veterani i arsimit, profesori im dhe i shumë gjeneratave, Salim Mazrekaj. Profesor Salim Zenon Mazrekaj lindi me 25 dytit 1928 në fshatin Vokësht, komunës Veçanit, në një familje adhëtare, intelektuale, që gjatë historisë popullit tonë, për njëri, kjo familje dha një kontribut veçantë në gjitha etapat e historisë tonë kontare. Djali kësaj familje, profesor Salim Mazrekaj, nga i cili pëndahemi sot, u edukua e u mbrëmos me edukatën dhe moralin e lartë kësaj familje. Profesor Salim, shkollën fillore dhe të mesme e kreun vendgjindje për të vazhduar më tej në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin Filologjik, Dega, Gjuhë dhe Letërsi, Shqipe. Pas përfundimit të fakultetit, profesor Saliu punësohet si profesor i Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, ku edukoj gjeneratat të tëra, të cilat do t'jenë krenar në kontributin e ti në ngritjen e vetëdijes tonë kombëtare. Në historikun e vështirë, por të lartëshëm të arsimit Shqip, profesor Salim Mazrekaj do të mbetët shëmbëllëtyre për sosër e njëriut mësusit të përkushtuar dherën sakrific për edukim kombëtar dhe qytetar të mira nxënësve të komunës së Veçanit. Pozve printarisë dhe vlerave që kishte lapas vetës edhe një familje të shkëlqyrë. Prandaj të ndërrugat pranishëm, për të kujtuar, ndëruar, gjithë dhe përtarin e profesorit Salim, juftoj për një minut ndërim. I paharuar kujtimi për të. Për profesorin Salim Mazrekaj, do të flasin ata të cilët e njohën dhe vite, e bashkëpunuan dhe bashkëvepruan me të. Ftoj, drejtorin e gjimnazit dhe zifrashi, profesor Hamid Shoraj që të mërë fjale. E ndëruara familje Mazrekaj. Ndëruar i kryetar Amosaj, ndëruar i deputet Selmani, të ndëruar ish kryetar të gjimnazit dhe dhe frashe, ndëruar i kryetar Kasundaj, zonja dhe gjithri, jemi këtu në mbledhje komemorative për t'i dhënë lamtë mirë në fundit njëri tuaj dhe tonit profesorit Salim Mazrekaj. Kolegë të gjimnazit dhe dhe frashe në Veçanë, sot me dhimbjet e thellë morëm lajmin e hidhur për vdekjen e ish profesorit dhe ish drejtorit ton Salim Mazrekaj. Profesori Salim Mazrekaj u lind me 25 dytit 1948 në fshatin Vokësh. Shkollën fillore e kreu në fshatin Dranat. Dërsa shkollën e mesme dhe normale në shkollën Aliken Mendi në Pejë. Për të vazhduar pastaj në Universitetin e Prishtinës, përkatësisht në Fakultetin Filozofik Dega, Gjuhë dhe Letërsi Shqipe. Dy vite punoj si mësues fshati në Dranas të Klinës. I ndjeri Salim Mazrekaj ka filluar punën në gjimnazin Lazari Frashe si mësues i lëndës Gjuhë dhe Letërsi Shqipe. Në vitin 1999-2001 ishte drejtori pari pas luftës, i cili organizoj me përkushtim i krimin e nxënësve në shkollën e tyre pas dibimit të gjatë nga pushtuesi si cërë. Puna dhe angazhimi profesorit Mazrekaj si kryetari shoqërisë Supervalla dhe angazhimi ti në procesin mësimor, sidomos në atë të variantit C, do të mbahet mend me respekt nga ish nxënësit, profesorët, kolegët dhe tërë qytetarët e komunës së Veçanit dhe në gjërë.
me pun dhe sukseset e arritura për kohën e fjalë, si udhëheqës institucionit tonë, profi Salim Mazrekaj ishte dhe të mbetet gjithmonë pjesë e gjimnazit Vëllit Frashën e Deçan. Në emër të kolektivit, gjimnazit Vëllit Frashën e Deçan, mi pranoni e ngushëllimet tona me të sinqerit. Qofti i përjetëshëm kujtimi për të. Faleminderit. Faleminderit, drejtor Qoraj. Ftojmë që të merë fjallin drejtorin e arsimit Komunës Deçanit, profesor Bekim Vishaj. Përndejit, afre. E ndërruara familje Mazrekaj, kryetare Mosaj, deputet Parlamentit Kosovës zotri Rasim Selmanaj, veteran dhe invalid të ushtrisë simtarë të Kosovës, familjarë të dëshmorëve, respektuar drejtor Qoraj, punëtor të gjimnazit, kolegë drejtor Kasumaj dhe Maloku, të ndërruar të pranishëm, pranoni që të shkrejmë ushtrimet mija më të më sinqerta me rastin e humbjes se kolegu tonë Salim Mazrekaj. Sot nga ne pëndohet edhe një pishtari arsimit, i cili tërë jetën një kushtoj arsimit, edukimit dhe dijes për brezat e rinje. Mundan nga ne edhe një njeri i cili asë shumë e deshi familjen, popullin, profesionin dhe vendin e vetë. Ju familje e ndëruar humbet me të dashurin të uaj. Vokëshi humbi një bashkë vendas të mirë dhe turt. Gjimnazi vëllezhit frashurin e deshan humbi më simlensin veteran, drejtorin e vyshëm e të sjellshëm. Kolegët më simlenës humben kolegun e dashur dhe disnik, nxënësit dhe ti humben mësuesin e tyre të aftë dhe të afërt. Kultura jonë humbi aktivistin e palotëshëm. E deçani e bëgjerë vendë ynë humbi një patriot të madhë. Shkolla jonë shqipe, kultura jonë kombëtare, ka një histori të hershme, sa të dhimshme dhe të lavdishme, po aqë edhe krenare. Një dëshmi me shumë që vërteton historinë e lavdishme shqiptare. Asë një erë pa ndalur, rrugëtim i mundimshëm bërë dhe i suksesshëm në misionin tonë të shenjë. Edukim, arsimin për brezat e rinjë, liri për vendin dhe popullin tonë. Mësues veteran, gjuhëtar, udhëheqës në fushën arsimit, njeri i kulturës dhe i traditës shqiptare, veteran i luftës së UÇK-s, adetar i pashoq, shumë epitet e këto në dukje, për shumë të vështira këto që të mbaheshin mbi supet e një njeriu, për i tillë ishte Sali Zenon Mazrekaj, i dishëm, i urtë, e i durushëm, por edhe shumë i vendosur. Me fuqinë e tij adetare, me fuqinë e tij intelektuale, me profesionalizmin e ti të madhë, gjithë herë me një vullnet të pashoq, i fitoj dhe i mbajti më nderë të epitete gjatë të rjetës e ti. Ishte veteran arsimi sepse ishte pjesë e pleiadës e parë mësuesve në këto anë, punoi deri në pensionimin e ti. Ishte gjyqtar në fushën e gjyqësisë dhe letërsisë shqipe. Fushë kjo ku dha kontribut të jashtëzakonshëm. Udhëheqës arsimor kohët më të vështira pas luftës vitin 1989 ishte drejtor gjimnazi. Njeri i kulturës, themi se caj përveç profesionit simlenës, organizoj grupet letrare dhe grupet dramatike në shkollë, ishte aktiv në revistën Zimi dhe Shoqëri Kulturë Artistike e Shumë Gërvala në Deçan. Atributet e ti të latë përmendura dhe gatishmëria për punë dhe aktivitet, bëri që me një qëshurë të vitin 1991, profesori Salim Mazrekaj të zi dhe i kryetari i Shëkerat si Sub Gremvalla të Deçanit. Nuk ishte njëri me ideal saj për të dhejshur këtë shoqëri. Me emrin e patriotit të Sub Gremvalla, u dhejshje kjo për 15 vite nga profesori Salim. Se bashku në shok tjerë të idealit, në gjenë e kësaj shoqëri e ofruan mbi 100 të rinjë dhe të reja, nga komuna jone me gjerë, me qëllim rritë dhe kultivimi kulturës kombëtare. Aktivitete këtu që zhvilloheshin në sektorin e dramës, pikturës, këngës e valëve. Citoj profesorin, pa zhvillimin e kulturës nuk kemi të zotët
të luftojnë për lirinë, për të fituar atë dhe për të ndërtuar shtetin. Vitet e 90 ishin kohë vështira. Profa ishte me vjetërsën e në mosh, ishin nxënësit e tij. Ishte frymëzues për ne në shoqërinë e dukshme me ndjenja kulturore dhe patriotike. E ndër më meritorët ishte profi Sali. Nga gjiri kësaj shoqërie doli në radhë të UÇK-s luftëtar lirie, që sot janë heroj të kombit, Fatmir e Luani Manaj. Në këtë kohë ishte vështirë të jetuaj e jo më të merrej me aktivitete kulturore. Edhe përkundër moshës dhe në shtërësive tjera, ai nuk dalej. Profa udhëton të këmbë së bashku me ne, nga fshati në fshat, nga qyteti në qytet. Ishte ora jonë. Aty ku zhvillonin provat kulturore në rrugët e familjeve të komunës, në fshatra tona, në Prodhovë, Ismiç e fshatra tjera, pronarët na shihnin dhe na pranonin mirë sepse me neve ishte gjithmonë profi Sali. Sigurisht që ku i themi patriota dhe tarë bazohë me fuqishën kontributin e ti për atë dhe. Familia ti ishte pjesë rëndësishme e historisë sonë ndër breza, duke mos haruar edhe për ardhësit dhe pasarësit e ti, deri të dëshmori Shaban Mazrekaj. Sali Mazrekaj ishte histori e mirëfillë të një intelektuali dhe patriotit dhe bashën, unikat për historinë tonë me trej, burë me tipare të darta tradicionale duka gjinase, me tipare njërzore dhe humane, aty ku qëllon të ajnë e rrët apo në kuvend, i të kontributin e ti, i mbret, me bisedat gjitha lëvite jetës, në shkencë, histori, gjufësi dhe trimri, i ofërt dhe komunikus, dhe sretus për të tjerët pa dadin moshe. Edhe njëherë e ndërruar familje Mazrekaj dhe ju të branishëm, pranon një bushlimet më të sinqerta, të biti të bushoj i qërë në amshim. Faleminderit, drejtor Vishaj, ftojmë që të marrë fjale bashkëudhëtarin, bashkëveprimtarin e profesorit Sali, tani deputet i Kuvendit të Republikës Kosovës, zotëri Rasim Sërmane. Ndërruara familje Mazrekaj, miq dhe bashkëveprimtar të profesorit tonë të dashur, ndërruar kryetara Mosaj, të ndërruar kolegë profesor të Sali Mazrekaj, të ndërruar pjesëmarrës të kësaj mbledhje komemorative. Sot po ndahemi fizikisht nga profesor Sali Mazrekaj, arsimi e humbi pedagogun dhe veteranin më të shquar që ndonjëherë ka njohur kjo tregë. Fjala e urtë humbi artikulusin më të tenë, kultura humbi rojtësin më të dëvashëm të saj, ne humbëm profesorin, mikun i cili ishte shembull për vlerat njërzore në të gjitha kohët që kaloj këtë popull. Profesori Sali Mazrekaj ishte njëri i mirë, u kalit me libër në dorë, njëri i heshtur që përheri ishte në kërkim të dijes dhe shpërndarjes së saj. Njëkohësisht, a ishte idealisti dhe adhëtari që e dinte kur duhen të heshtin muzat, por edhe kur duhet ndezur shkëndijat e zgjarta të adhëtarizmës, si që thoshte vetë në një fjalë poetike. A ishte njëri i fjales e i penës, luftëtar i së vërtetës, njëriu që i njëte të gjitha dhembjet e poblit, nga gura cilit mori urtësin, përvojen duke u shndruar kështu në një urdhëfyrës të saj. A e bënd të luftën në shkollë me edukimin e brezave, ndërsa kur e kërkon të nevoja, a ishte edhe zëri tyre edhe në sheshe ku me guzim kërkohi liria. Edhe atëherë, kur ju vun masët e dhënsh në shkollë Shqipe, ky intelektual e edukator nuk ishte kompromis për shkecit e gjuhës në shkollë Shqipe. A i nuk ju ndo asaj, në fshatra, në shtepi shkolla, pavarësisht motit e stines, presionit politik e dhunës fizike. A ishte një deg e prore e pathtyshme, sepse trungun familjare kështë të fort dhe të pale kundur. Nga këtë trung, ishte Sali Zenon Vokshi pistar në lidhën e Prizrenit dhe pjesëmarrës në vrasin e Maqarpashës, i dënuar në 10 vjetë burg në Turqi. Nga kjo familje ishte edhe Metri Seni, adhëtar i madhë dhe i dënuar për deg.
në luftën e lavdishme të UÇK-s, nga kjo familje kanë rënë edhe herojt Shaban e Isuf Mazrekaj. Bajram Mazrekaj ishte komandant i UÇK-s për regjionin e Vogshit. Të plagosre ushtarë të UÇK-s nga kjo familje ishin Murati, Binaku, Jetoni, Rasimi, Naimi, Iliri, Hysnia e Sadiku, të gjithë nga familja Mazrekaj. Të nderuar pjesëmarrës të kësaj mbledhje komemorative. Salim Mazrekaj për 40 vjet rrallazi para nxënësve kultivoi dashurinë për atë zemër. Për 40 vjet rrallazi ai ishte në shërbim të secilit, duke i bërë kështu pra bashkë të gjithë, pa dallim moshe e gjinie, por duke u bërë kështu po ashtu udhërrëfys i shqiptarizmit. Fjala e tij e promovoi në idealin kombëtar, u bë frymëzim për brezat që bën rezistencën kombëtare shqiptare. Prandaj atëherë e sot ai u bë ideal i nxënësve, i studentëve dhe model i nxënësve dhe mësimdhënësve shqiptar. Në vitin kur vetëm të identifikoheshe me emrin e heroit Jusuf Gërvalla ishte vështirë. Profesor Salim Mazrekaj jo vetëm se fliste hapur për jetën dhe primtarinë e tyre, por u bë edhe kryetar i shoqërisë kulturalistike Jusuf Gërvalla, të cilën për vite lëheqi dhe përmes saj u bë mësuesi ynë misionar, por edhe mbrojtësi ynë misionar. Prandaj nuk është rastit se nga kjo shoqëri kulturalistike në luftën e ushtrisë ndërmjetësore dolën edhe luftëtorë dhe heronj të zot, sepse vetë ishte i primosur në vijën atëtore, në idealin e rinëdhënësve. Veç pas të vëllazër Frashi në shkollën ku shkëlqeu profesionalisht dhe moralisht, ku nxënësit e tij u mësonin të gjuhën e pasër shqipe, të njësuar, sepse shqiptarët ishin një kudo që ofshin ata. Këtë dëshmoi edhe me shkrimet dhe publikimet në revistën Zimi. Ai ishte redaktori i mbreth, bashkëpunëtor i madh, pa të cilin as kjo revistë, as temat më të rëndësishme që u shkruan në të nuk do të artikuloheshin as mirë në frymën e rezistencës, po në lekturën e Salim Mazrekaj. Në vitin 1980, kur u burgosëm një grup trinjësh, ishë në zënësit e ti, a ishte në mesin atyre që na përkrahu me zemër, që na priti si bitë e ti, kur u këthyëm se ishte dënuar politikë që të mërnim dokumentet në shkollën Gjimnazi Vëllazit Frashi. Dhe jo vetëm kaqë, përveç që e këshin edhe kra pale kundërën në demonstrata, a i edhe në astrante me familje dhe në apërcilte si të ishin bitë e ti. Fare në fund, po të drejtuam ty mikuin i ndëruar. Të falim derë për gjitha veprat dhe shëndot tyrën tëndë. Të falim derë për rrugën e mbarë që në dregove, të falim derë që në dërë të ndihem i kënarë edhe më gjithë mija dhe të fështira. Që në të mirë mik e profesor Salim Mazrekaj. Falim derë. Falimderit deputet Selmanaj, fëthojmë që të marrë fjallin kërëtorin e komunës dhe qanit zëtërion Bashkim Ramusaj. Të ndërruar të praneshëm në këtë ceremoni komemorative më rastin e ndarjes nga jeta të profesorit Salim Mazrekaj. Të ndërruar mësimdhënës, drejtor të shkollave, nxënës, koleg të profesorit, të nderuar familje të dëshmorëve, martirëve, invalidë e veteranë të ushtrisë shkencore të Kosovës, më lejoni që në emrin tuaj të gjithë qytetarëve të Deçanit t'ju shprehim ushtrimet familjes Mazrekaj për humbjen e me të dashur të tyre profesorit tonë të nderuar Sari Mazrekaj. Në këtë rast, kolegëve që kanë luftu me ta e që njërin nga ta parafolsin, zëtë Selmanaj, dhe gjithë shoqërisë Jusuf Gërvalla, që kam bashkëtu me ta një mëshlime më sinqerte nga ona ime. E nderuara familje Mazrekaj, ndoshta është në natyrë njerëzore që të kujtojmë e të përkujtojmë duke i vënë në pa vlerat e njerëzit pasi të ndohet nga jeta. Në këto raste, të gjithë ne që e njohim e që jetuam me profesorin, e ndjejim këtë bështlek. Profesori për ne do mbetet
një rrjedhë me vërtyte tradicionale, të cilën e karakterizoi urtësia e dashuria për vendin e për njerëzit. Profesori Salim Mazrekaj, edhe pse jetoi në jetë të vështirë, do mbahet mend dhe do të jetë shembull se si duhet të jetojë njeriu, edhe si prind, edhe si mësimdhënës, edhe si drejtori i gjimnazit, në kohën më të vështirë të tij, për yllë ato që pak njerëz arrin të jetojnë e t'i kalojnë kaq dinë të tillshëm sa profesori Salim Mazrekaj. Të ndëruar të pranishëm, ne sot po i thajme lëmë të mirë një rrëdhë që është e zërshme të rrasët me përshkru në tërsi për vlerat që i barti me vete, dhe për të shëgëmin e shëmbëllëtyrën që e lakë bas vetës. Profesorin do të kujtojmë si mësimdhënës, si njerën nga udhëhesit e shëshërisë kulturore Jusuf Gërvalla, si drejtor të gjimnazit, po i themi sot lëmë të mirë e njëkosisht po japim mirënjohjen e ndërimin ton të përjetëshëm profesorit ton të ndërruar. Edhe njëherë, ngushëllime familjes dhe të gjithë juve që e më njoftë profesorit. I përjetëshëm, qoftë kujtimi për ta. Faleminderit. Faleminderit, kryetar Ramosaj, të ndërruar pranishëm zonja zotri, nëse dikush nga të pranishmi dëshiron të marrë fjallën të revokoj kujtimin për profesor Salion le turnoj. Drejtor Qazim Maloku, urnoni. E ndërur familje Mazrekaj, kryetar Ramosaj, drejtor Vishaj, deputet Selmoni, gjithë që një pranishëm këtu, jam këtu si ishëm zëmës i profesorit Salim Mazrekaj. Kujtoj kohën kur ishim në vitin e parë edhe më dhijë babaj. Profesori thoshte, Maloku e ke qurë pastë, ai do të përparoj me gjurë. Edhe një profesor kur t'la thon, djesh i bekuar. Edhe përkundër dëshirës së familjes për shkumë në kësi, unë shkova pasëpësi me profesorit. E kishin kusht, ta din pasën e mësharit gjënë Buzuku, që të kytën. U do një birë i tek Buzuku, të u kujtuëm shumë herë se gluha jo, nuk ishë gjatë e ndiglume, e nëse shkrom i të shenë, nëse botë të sonë, desha me i fatiglenu përsa mu të me ditun e me zritun pakmenta atyune që i gujshin e i përmhirshin ashtë zotin që ta duen e më gjithë zemën. Kjo ishte më pasën e mësharit, e vitit 1555, kusht për të pyetur. Këtë kusht e kërcerë, më më vjetët e fundët. Profesor, më shumë. E më shumë. Faleminderit, drejtor Qazim. I kusht tjetër? Ish drejtor i kësaj shkolle, në Zeran Dimitër. Urnori i drejtor. Dëshiroj të jam diakonik, sepse aty përshihet krejt që ka duhe. Dëshiroj të li, mas shumë t'i vunë kërëm me jetu me te, që për jetën shkullonë. Mas shumë t'i marë me të për jetën shkullonë. So, së po i kërashohen, ju lutën ata e këmë pasë dansë e në shkullën në marë në të jetë. Në litin gjallëte, të gjatë të mundë. Pasaj fati edhe është që vjen gjimnaz 1981. Salih ishte i urë, ishte i sjelëshë, ishte i mija, ishte dukat. Me punën, sjelën dhe vepërën. Ai u futë gjithë ku ka progres, ku ka jetë, ku ka mirësi, ku ka civilizim, për me një qëtësi e me një dashoni të veçanë. E dashti jetën, për e dashti edhe vendën. Nuk po që di, sepse rrjedh për një familje të jasht zakonshme kontarë. For bukër kujtoj babën e ti, veshën me uniform kontarë, që ka ndiku që ajtë vjetë në gjimnazë i vazhë të prashë. Ka posë shumë kërkesa, po sa lihin e këmë. Salih ka qenë i qetë, për ka qenë i dashën,
nuk ka qenë i madh, por ka pas shpirt. Ka bo krejt që ka mundet me bo një pedagog. Salihi pat fatin edhe mas shlirimit të jetë edhe drejtor dhe edhe kontributin e vetë. Salihi e doshti jetën, e doshti vetën, e doshti ditërsin, e mitë gjitha e doshti kumbën. Dhe abdi i qoftë puna dhe vetën ati. Të gjithë kemi, në ka dhe më bërqë, të gjithë qa e kemi do jetën me të. Nuk ka qenë rogu. Situatat matë shtia e kemi kalu bashkë. Situatat që e dini ju vetë, i kemi kalu njërë një shërëmë, që këtë gjuna, dhe kemi shpetu. Qëtu i një shumbit në kemi qenë. Kemi kalu edhe oqeanin e vëriut, pa në umar kukush. Me një strategji, me një mërësi, me një pëtkuptim, e me një fjallë, me një mirësi, i kemi kalu edhe mështërësi e atëpën. Edhe po në vërjut, pra ndej i letë i qohë jeta, jeta e mshushme, ati dhe familjes, familje që ka lëmë dhe familje që ka pasë. Me toj në burë, njeri subtil, njeri i jetës, njeri i shpirtit, dhe abdi i qohë jeta e me. Faleminderit, profesor, në zërë, në emër të familjes, kërkoj falje, profesor Bajram Tafa i do urnani, urnani ju rrëta. Kërkoj falje dhe herë, po... Jo, jo. Po pa i thonë një dy fjarë për... Shtu, për të urnani. Unë i përshëndes jetë pranishmit, në veç ati familjen po përshëndes. Për profesorin Sali, kemi që ka thonë, u tha mjaftë, nuk dola këtu që të evokoj shumë, sepse jonë minutat pakta për evokimin e ti, për ashtë sa ka bon dhe për ashtë sa ka shërbyrë këtë jetë. Du të themë kështu. Ti kujtoj vetëm dy gjëra ashtu. E para, kur profesor Sali doli në pension, një javën e parë të pensionimit ti ishën për e pi një kafe t'i këtë zbashku, dhe një prej pranishmeve këtu, që i foli këtu, pak ma erët, që ishte një ishë në zonë si ti, rastisht erdhin në atë kafe në gjetët. Dhe i të gubë se profesori ka dalë pension, u emocionua, edhe për ju thëmë që i shkun dy lot, dy fije loti. A, e kur i dhe, se dalim pension gjithë viti, këto mosha ka që shtu e njerëzit, unë e tha ka mëndu se kësë duhet me dorë, kur unë e këmë pas i deal këto, këmë kam su shumë, ka dhonë rrugën e diturisë, dhe në një farë mënyrë, së kur e ndihën të se nuk duhet kur me dorë pension. Dhe e dyta, po themë, unë dhe sa erë dha këtu, edhe pa artu sa levizën dhe për qytetë shumë kush në ka ngushtuar për profesor Sali. Ne kolegëve në ngushtuar. Dhe mirë bon që në ngushtu, familjës do t'i drejtojnë ashtu. E di që keni dhimtë, por ju lutemi, ndonë e dhimtën me ne, ndonë e zbashku, sepse po është sa e një ju të prekur, sa juve ju ka dhimtë, edhe ne edhe në ka dhimtë shumë. Dhe po të ndojmë të, në pjesë, nuk e di sa dhe të mbetet ju, ne e mi shumë. Rëndaj, ngushtime juve, ngushtime kolegëve, për profesorin e ndërruar, tu u tha shumë, shumë kemi me thonë për to, shumë do t'kishëm me thonë pra. Është kënëri, është gjë bukur që profesori kalon një histori, po them një histori kushti mështë, ose që ka përmbyllë shekullin e ti, me të mira dhe me vepra të cilat sot u thanë këtu, e shumë kush do t'i kishte me i thonë, shumë kush ka mu prek kur t'i gjojnë shumë zonës ati, shumë kolegë ti që sot nuk e di, po nesra do t'amsojnë, ka me u dhimët, mbas edhe me qaj, po thërë. Kushtim e familjes, lena një edhe ne hisën, se unë e di që do t'mërziteni shumë. Parë në profesor Bajram Tafa, profesor Selim Lokaj, po përkën fjallin urnani, profesor Selim.
ngushëllime familja Mazrekaj. Nëse dikush ka një kozgjati më atëj përse një gjysëm shekulli, me përsevojnë Sali, a ere jëmë unë. Sepse kemi qenë një gjenerat, kemi kryje 8 vite së bashku. E njofë shumë mirë. E njofë si fëmi ku ishte burnua para kohë. Pra ndaj, ju familje burrëmi, Salihu e murën burri, Salihu e le kërnarimi. Ta një kohën e fundit, diska po kuptoj. Historia qenë ka e pamëshirëshme. Historia, po i rritë ka njerëzit e vegjin, e po i zvogloj ka njerëzit e mëdhej. I tilë është Salih Mazreku, një njeri i madh, që historia me teket e sajna nuk ja ka dhonë vendin e merituar. U tha shumë, qka ka ba, qka ka vepruve, qka i ka dhonë shoqnis, Salih Mazreku, për unë nuk ju pës juve, por pës vete. Se qka i dha Salihit shoqëria, qka e ndimoj Salihin shoqëria, dhe cilin vend po ja jepë Salihit shoqëria, në gushtlin edhe njëherë. Faleminderit, profesor Selim. Në emër të familjes, ftoj të marr fjalën vajza e profesorit Majlinda Mazrekaj. Nuk qenë ka e lehtë të shkurosh përhumbjen tënde. Jemi krenarë që patëm një prend, një bashkëshort e një vëllat të tijë. Ishe dhe du t'në vetë është njeri unë mëj sinqert dhe intelektuali më modest. Mbit e gjitha, ishe njeri i parimor. Ne gjithmonë do të qëndrojmë kokë lartë për kontributin dhe bujarin tënde. Vepra tua bënë që ti për ne të mbetësh i pavdekshëm për gjithmonë. Faleminderit që na edukove ne dhe arsimove brezat e tërë. Në emër të familjes Mazrekaj falenderoj kryetarin e komunës së Deçanit, drejtor të institucioneve, kolegë të babait dhe të gjithë të pranishmit për pjesëmarrjen. Nderuat familjen Mazrekaj, faleminderit. Deri dhe respekti është edhe për ju, familja Mazrekaj. Faleminderit, Majlinda. Të nderuar të pranishëm, zonja e zotri, profesori Salih do të kujtohet ndër breza si intelektual patriot adhëtar. Edhe njëherë me lejoni që në emrin tim dhe gjithë pranishmeve, familjes, miqve e në veçanti gjithë atyre gjeneratave që profesor Salihu i mësoj e i edukoj, të shprehim gushllime. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotri, ju njoftoj se varrimi do të bëhet sot në ora 15 në varrezat e qytetit të Deçanit. Shpirti i tij u pres në paqe pas bekimin e Zotit Madhërisht. Me lejoni që të shpat mbyllur këtë mbledhje komemorative.